64 vjeçar Korçar gjithë jetën ja ka kushtuar punimit të baltës. Me një familje me traditë në Poçeri, Bujarsula nga fshati Bratvic ka mësuar të jap formë baltës që kur ishte fëmijë. Pas viteve 90, aftësinë si artizane ka shndruar në mënyrë fitimi. Ai ka ngritur një punishte që e menaxhon bashkë me të shoqen. Për mua balta është një hobi, domethënë e kam jetë nuk i papunuar. Më shkon provimi, më shkon, jam i detyruar të punoj. E kam pasion, e kam hobi. Të duket sikur flet me të, sikur i jep jetë. Jetoj bile bashkë me të. Bashkëshortët kanë ekspozuar punimet në panajirin e Poçerisë në prag të festës së Pashkëve ortodokse. Besimtarët vlejnë një punim nisur nga besimi i tyre se njeriu është krijuar nga balta, por edhe në kujtim të njerëzve të afërt që kanë humbur apo përmbarësi. Po pse jeni kaq shumë të interesuar për të bler diçka prej baltit? Është mirë, është mirësi. Në panajir ku nuk mungojnë edhe objektet prej bronzi apo druri, kanë ekspozuar punimet dhjetra artizan korçarë.